Qeveria Gjermane parton një dokument që synon rinovimin e industrisë së mbrojtjes së vendit, tha të dielën një zëdhënës i Ministrisë së Ekonomisë, pa dhënë më shumë detaje. Mund të konfirmoj se qeveria po punon mbi dokumentin strategjik për modernizimin e industrisë së mbrojtjes së sigurisë, ai po zhvillohet në disa departamente, tha zëdhënësi, duke konfirmuar një raport të mëparshëm të gazetës Handelsblatt. Kjo e fundit raportoi se dokumentet do të përfshinte klauzula që do të lejonin një miratim të përshpejtuar të ndërtimit të fabrikave të armëve në Gjermani, duke përfshirë shkurtimin e afateve dhe kufizimin e mundësisë së kundërshtimeve nga nisma e qytetarëve. Koalicioni i trepalësh i Gjermanisë po planifikon të miratoj dokumentin në gusht, shkruante Handelsblatt. Lajmi për modernizimin e mbrojtjes vjen menjëherë pasi kompania gjermane e mbrojtjes Rheinmetall dhe homologu italian Leonardo rënë dakord në fillim të këtij muaji që të formojnë një supermarket të përbashkët për të prodhuar tanke dhe sisteme të tjera të mbrojtjes toksore.